ende pa filluar, stina e dimrit, niveli ndotjes së ajrit në Kosovë ka kaluar parametrat e mesatarës. Ndotja e ajrit në disa qytete të Kosovës gjatë kësaj jave ka kaluar shumë fesh vlerat e lejuara. Prishtina, Obiliqi, Mitrovica, Gjilani dhe Drenasi janë qytetet të cilat më së shumti përballen me nivel të lartë të ndotjes së ajrit. Prishtina e viteve të fundit është radhitur në vendet e para sa i përket ndotjes së ajrit. Gjatë ditës sipas macëve të cilësisë së ajrit, momentalisht vlerat e ndotjes së ajrit janë shumë të larta, gjë që e bën ajrin të jetë i rrezikshëm për shëndetin e qytetarëve. Kjo shkallë e lartë e ndotjes së ajrit, sipas pulmologës Rukije Mehmeti, është me pasoja për shëndetin e sidomos për personat me sëmundje kronike dhe fëmijët. Ndotja ambientit mund të mos shumë e rëndë për të smutit kronik, të cilët kanë nevojë me dalë jashtë për fëmijët, të cilët patjetër do të shkojnë në qerë dhe ose do të shkojnë në shkollë, të cilët me të vërtet edhe ata kanë me pas pengesa në të ardhmen, edhe pse mund të them se kohëve të fundit kemi pa që çdo ditë edhe numri i fëmijëve të cilët po kanë probleme shëndetësore me mushtni, po rritet. Më të shqetësuar për nivelin e lartë të ndotjes së ajrit në Kosovë shprehen qytetarët. Kjo gjallohe për çdo kanë, për çka kime i bo. A përse, si për fëmijë, si për pleqë, si për tri, për çdo kanë, a shumë i dhe, për që me botat, nuk ditë të i kur kështë. Normal që është kesë për shëndetin numër një, për njerëzit kronik, për i zemrës që në për i më shkrive, ndikon shumë keqë, normal që është keqë. Po vëlloj bëzën, me në gjesë dhe mësë, kur përve, shumë i keqë për qënë. Shumë pikrisht kjerët me obilisht me të nëtë bashkë. Është shumë keqë pikrisht për moshurit, prej hasmës, për fëmis, për bujmë lafheqë. Me gjithë hapat e ndërmarë deri më tani për zbutje në gjendjes në këtë rafsh nga ana e Ministrisë së Mjedisit për ndalimin e përdorimit të thëngjilit në institucione publike arsimore, ndalimin e shqitjes së thëngjilit në rrugët e krye qytetit dhe në rrethin, nuk ka ndonjë përmirësim të dukshëm të ajrit dhe gjendja vazhdon të mbetet shqetësuese. Ministri i Mjedisit Fatmir Matoshi thot se ndërimi i filtrave të termocentralit Kosova B pritë të reduktoj ndotjen e ajrit. Përgjegjësit janë shumë zinxhirore, angazhimet për një ajr më të pastër në këtë periudhë sidomos duhet të jenë nga të gjitha institucionet, po edhe nga vetë qytetarët që duhet të jenë të vetëdijshëm të përdorin sa më pak veturat, përdorin transportin publik sa më shumë, që të kenë kujdes sidomos të ekspozohen shumë këti ajri të ndotur kur kanë mundësi me u shmangë ose të paktën që fëmijët mos të jenë shumë në rrugë. Ndërko, kryetari i komunës së Prishtinës, Shpend Ahmeti, përmes një postimi në rrjetet sociale, ka treguar për punët të cilat i ka kryer komuna e që me gjithatë nuk kanë arritur që të ndalin ndotjen e ajrit. Mosat afatmesme janë prioriteti komunës. Kemi nisur projektin më të madh në Ballkan për ngroje qendrore me panele solare për të lidhur lagjet tophane, medrese, kodra trimave, kolovic dhe të tjera. Ky projekt në vlerë rreth 45 milion euro duhet të kompletohet brenda 4 viteve. Po ashtu po vazhdojmë me zgjerimin e rrjetit dhe dyfishimin e kogjenerimit për të kyçur krejt ndërtesat kolektive. Investimi përgjithshëm është rreth 70 milion euro dhe një pjesë e konsiderueshme janë siguruar si grante dhe si kredi. Pulmologja Rukije Mehmeti rekomandon qytetarët që të mos dalin shumë në intervalet kohore kur vlerat e ndotjes së ajrit janë të larta. Është mirë me përdor maska, sa do pak me umbrojt nga kjo, do të me marrë sasit mjaftueshme të lëngjeve që është shumë e rëndësishme, vitamina sa më tepër dhe normal në momentin e përketësimeve të situatës do të më shku te mjeku në mënyrë që të ordinohet terapia dhe ata pacientat të mos kenë nevojë për shtrirje në spital. Termocentrali Kosova B, veturat e shumta, përdorimi i thëngjillit për ngrohje dhe kushtet e pafavorshme atmosferike konsiderohen si faktorët kryesor të ndotjes së ajrit në Kosovë.